matematik, tema e parë matja dhe ndërtimi i kendeve, tema e dytë njësimi i masës së kendeve dhe njësimi i masës së kendeve vazhdim. Atëherë, në tekst, mësimet janë në faqen 99, 100 dhe 101. Në faqen 99, ushtrimi i parë të tregoni si do të veproni për të ndërtuar një kënd të drejtë, një kënd me masë 50 gradë. Tashmë kemi mësuar si të ndërtojmë këndet me raportor, mënyra korrekte se si vendoset raportori, është rikutuar sërish. Dhe për të ndërtuar një kënd të drejtë, mjafton që të ndërtojmë një gjysmë drejtës. Pastaj nga origjina e gjysmë drejtës të ndërtojmë këndin 90 gradë. Po të njëjtën gjë bëjmë me këndin me mas 50 gradë, por duke matur me raportor që të jetë 50 gradë, jo 90 sa i pari. Ushtrimi 3 thot matni se cilin kënd e shkruani masën e tij. Kemi matur tre këndet e para, tek pika A ka ndish 40 gradë, tek këndi B, tek pika B është kënd 100 gradë dhe tek pika C është 35 gradë. Pikën D, E dhe F do t'i matni ju për të gjetur për të njësuar se sa gradë janë. Kalem në faqen 100, ushtrimi 1 thot gjeni masën e kendit të ngjyrosur me të gjelbër në figurat e mposhtme. Po të fini re me kujdes, të treja pikat A, B dhe C kanë një kend të dhënë dhe pjesën tjetër të ngjyrosur me të gjelbër që ta gjej. Në rastin e parë, kendi është 90 gradë, pra 25 plus kendi me ngjyrë të gjelbër që nuk e dimi se sa gradë është, na jep 90 gradë. Atëherë, me qënë se 90 gradë është gjithë kendi, heqim masën e kendit të dhenë që është 25 gradë, masa e kendit të ngjyrosur del që është 35 gradë. Në pikën B, kemi dy kende të drejta, që kur i bashkojmë, në japi një kend të shtrirë, që është masa 180 gradë, 2×90, 180 gradë. Pra masa e kendit të drejtë është 90 gradë, masa e kendit të shtrirë është 180 gradë. Si do ta gjej masën e kendit të ngjyrosur me të gjelbër? Nga 180-a do të heqim masën e kendit 72 dhe kendi do të na dalë 180 gradë, po të vini re me kujdes, mënyra se si kam zgjidhur është me të panjohur. Atë që nuk e dim në matematikë, shënojmë me një të panjohur në rastin tonë me x, mund ta shënojmë dhe me a dhe me b dhe me c dhe me y. I kemi shënuar me x në mënyrë të tillë që të kemi një mënyrë tjetër për të zgjidhur ushtrimet sepse do na duhet më vonë. Pra, në një kend të plot, nëse një kend është 72 gradë, kendi tjetër i mbetet 180 minus 72, i mbetet 108 gradë, pra është masa e kendit të ngjyrosur me të gjelbër. Në pikën C shohim që kemi të bëjmë me një kend të plot. Dhe kendi plot është një rreth dhe kemi thënë e ka masën 360 gradë. Kendi plot është ose dy kende të shtrira, 2×180 360 gradë, ose 4 kende të drejta, përsëri 4×90 gradë, përsëri bëjnë 360 gradë. Në rastin tonë, këtë këndën e kemi 40 gradë, këta 185 gradë, por këtë këndën me ngjyrë të gjelbër, të ngjyrosë me ngjyrë të gjelbër nuk e dim. Atëherë, si do të gjejmë 360 minus, do hapim klapë 185 plus 40. Ja ku kemi shtrimin e shprejhjes shkronjore, 360 gradë minus shumën e këndeve 185 plus 40 gradë. Atëherë, 360 minus 185 plus 40 bëjnë 225, dhe 360 minus 225 bëjnë 135, pra 135 gradë është masa e kendit të ngjyrosur me të gjelbër. Kalojmë në faqen 101. Janë ushtrimet nga 1 deri në 9, dhe thot gjeni masat e kendeve x dhe y në figurat e mposhtme. Kemi zgjedhur ushtrimet 5, 7 dhe 9. Shikojmë me kujdes ushtrimin 5, ja figura. Kendi 94 me kendin y të dy bashk formojnë kendin me mas 180 gradë. Pse? Sepse është i shtrirë. Është kendi i shtrirë. Pra 94 gradë plus y baras me 180 gradë. Sa do të shtojmë në mënyrë që të vejë 180? Ka ekuacioni y 180 minus 94, pra y del 86 gradë. Y 86 gradë.
Tani këndi x plus këndi një psilon përsëri formon një këndë të shtrirë, do më thënë shumë e tyre është 180 grad, që do të thot x plus psilon baras me 180 grad, pra x plus 86 grad baras me 180 grad, që këte x i 180 grad minus 86 grad, x i 94 grad, pra në rastin to, x i 94 grad dhe y i baras 86 grad.